Ju përshëndesërish nga studio e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Gjatë një komunikimi prej 2 orësh në Facebook, kryeministri ftoi sërish studentët për dialog për plotësimin e kërkesave të tyre, por studentët refuzuan dhe paralajmëruan për shkallëzim të protestës së tyre. Në Shkodër dhe në Kavaj kanë nisur protestat e qytetarëve për çmimin e naftës dhe nivelin e taksave. Në një reagim në rrjetet sociale, kryeministri Rama thotë se protestat kanë qëllime politike. Prokuroria e Katanias kërkon dënimin e Mojsia Bilajt me mbi 18 vite burg. Organi akuzës ka dhënë pretencën dhe për anëtarët e tjerë të bandës që akuzohet për trafik ndërkombëtar droge. Do nisim tani më gjerësisht me lajmet. Kryeministri Rama përsëriti ftesën për dialog me studentët protestues gjatë një komunikimi live në Facebook. Shefi i qeverisë bëri të qartë se vetëm duke dialoguar mund të zgjidhen problemet e universiteteve dhe kërkesat e studentëve. Rama deklaroi se është i gatshëm që buxheti i shtetit të subvencionojë 100% studimet për kategori të caktuara studentësh. Kryeministri u bëri thirrje protestuesve të mos lejojnë që të përdoren nga opozita. Ndryshe nga 4 vjet më parë, kur protestës së studentëve i dilte përballë, nuk është vendimi i qeverisë. Në orën 11 të së hënës, teksa protesta vijonte në ditën e saj të 6, kryeministri Edi Rama doli t'i tërheqë vëmendjen studentëve virtualisht. Nuk kam kërkuar, dhe qeveria nuk kërkon negociata. Qeveria kërkon dialog. Çka studentët kërkojnë, ne na gjem plotësisht dakord në kuptimin e nevojave, në kuptimin e shqetësimeve. Protestat organizohen për të dëgjuar, por në momentin kur qeveria thot hajdeni të flasim, unë nuk kam dëgjuar në një rast tjetër në histori që protestuesit thonë jo, ne nuk duam të flasim. Në atë që paralajmëroi të ishte dialog për universitetin, përmori formën e një monologu që zgjati mbi 90 minuta, kryeministri përgjigjet ja dha pyetjeve që zgjodhi vet. Quhet autonomi universitare. Qeveria vendos një tavan për të mos lejuar që tarifat shkojnë më lart dhe ato tarifa që u rritën në vitin 2014-15 dhe nuk janë rritur më tarifat, nuk ka më tarifat rritura, janë tarifa që janë rritur deri në tavanin që ka vënë qeveria, ministria, se përndryshe do kishin kapërcyer kacafiu. Megjithatë, patjetër nuk diskutohet. Ne jemi gati që të investojmë nga taksat për të mbështetur studentët në pagesën e tarifave. Disa propozime i dha aty për aty. Pse t'ja ulim në tarifën 50% studentëve që janë me 9 dhe 10? Ja heqim fare. Ja paguajmë ne të gjitha. Po pse mos ja heqim fare tarifën atyre që vinë nga familje me ndihmë ekonomike? Po mendoj, po pse vetëm tarifat e shkollës? Po tarifat e konvikteve? Do t'i shkarkojmë të gjithë përfaqësuesit e qeverisë në bordë administrimit. Për sa kohë është kjo qeveri, pasi problem. Një nga temëruarit e qeverisë do t'jetë një i zgjedhur nga ju nëpër universitet. Se si e zgjidhni, a me këshilla, me senat, a me çfarë doni, ju vetëm sillni emrin, e vendosni vetë mekanizmin. Unë kam një propozim për punësimin në administrat të studentëve me mesatare 9 deri në 10. 1000 vende pune. Administrat, ne kemi program investimi 18 milion euro. Dhe është investim konkret, është real, është te fakulteti ndërtimit, te qyteti studentit nëmër 2, real. Shkon deri në 56 milion në total, dhe në 4 vitet e ardhshme të mandatit tjetër të bashkisë do të jetë kampus universitar. Unë them që ne duhet të sforcohemi dhe studentëve të shkëlqyer këtu do të japim bursë këtu. Po si të japim? Unë këtu, ju atje. Pas leksionit mbi demokracinë, eksperienca demokratike thotë se qëllimi i protestave demokratike është të shtrohet një problem për zgjidhje në tryezë me qeverinë e zgjedhur demokratikisht. Kjo është eksperienca. Ç'do më thënë kjo? Dhe aty për jetën. Ktu s'është çështje vlerash financiare, sepse u thash shembullin atyre fëmijëve të familjeve më të varfëra të Shqipërisë. Ktu është çështje vlerash universitare. Kryeministri ju kthye strehës së preferuar, ironisë. Kur do bëhet vettingu i pedagogëve të korruptuar me superpasuri? Po pse ta bën? Ju në rregull jeni. Juve keni ngritur njerëz dërin kur ju kanë poshtruar. Duke ju thënë, o merr librin tim, o se merr notën. Jo, unë nuk bëj asgjë për ju. O hajde ti bëjmë bashkë ose rini atje.
të ditëm. Vetëm në tryezën e dialogut mund të gjehen zgjidhjet për problemet e studentëve, theksoi kryeministri Rama, jo duke bërtitur me megafon. Qofte kedaja, qeveria nuk prodhon. Të pakët në numër, por të vendosur për të kërkuar plotësimin e 8 pikave tashmë të njohura, studentët e universiteteve publike protestuan për të 6 ditë përpara Ministrisë së Arsimit. Të tilla thirrje dhe fërshëllime dëgjoheshin në rrugën e Durrësit, ndërkohë që kryeministri Edi Rama nga Facebooku po fliste për protestën e universiteteve publike dhe arsimin e lartë në vend. Studentët përpara Ministrisë së Arsimit refuzuan kërkesën e kryeministrit për dialog, ndërsa kundërshtojnë në mënyrë kategorike ngritjen e një përfaqësie që të flasë në emër të tyre. Nuk pranojmë sepse kërkesat tona janë të qarta, nuk ka vend për dialog. Cila është zgjidhja sipas jush? Cila është zgjidhja? Zgjidhja është që të rrim këtu të gjithë bashkuar dhe të kemi mbështetje edhe nga qytetarët. Nuk ka gjetë njëri deri më sot zgjidhje nga bashkësitë e dimit që gjem dhe ne, kështu që prandaj ne protestojmë dhe kemi gjithë këto ditë këtu. Nuk është zgjidhja ajo që na japi neve qeveria, ndërkohë që nëse nuk plotësohen kërkesat tona, asnjë negociat nuk do bëhet. Studentët kërkojnë vendimarrje për 8 kërkesat, ndër të cilat përgjysmimin e tarifave, mbështetjen me fonde për studentët e doktoraturës e kërkimit shkencor dhe pajisjen me kartën e studentit brenda aktiviti akademik. Mendoj se çdo pikë që është paraqitur te kërkesa për kryeministrin, mendoj që është shumë e qartë dhe s'ka nevojë fare për të diskutuar, sepse janë kërkesa shumë fikse. Dhe nuk mendoj se ka ndonjë pikë dhe presje që mund të largohen nga ato kërkesa që janë deklaruar nga studentët. Ne kemi të qarta kërkesat tona, kemi dërguar shumë mirë të qarta dhe thjesht nuk duam dialog. Mjafton që ato të plotësohen. Menjëherë pas fjalës së kryeministrit, një përgjigje për të shpërndau në media edhe lëvizja për universitetin. Shefi i qeverisë shkruan kjo lëvizje përmes gënjeshtrave, çarek të vërtetave dhe të dhënat jashtë kontekstit, shmangu përgjegjësinë e qeverisë së tij për shkatrimin e arsimit të lartë, ndërsa prodhoi tym me deklaratat për tarifat e studimit. Bashkë me thirrjet për të mbajtur larg partitë politike, studentët bën apel për bojkot të mësimit të martën dhe pjesëmarrje më të madhe përpara Ministrisë së Arsimit. Edhe studentët e Gjirokastrës protestuan për mbi 2 orë sot në ditën e dytë të tubimit të tyre, duke kërkuar plotësimin e kërkesave. Policia u kishte kërkuar një leje nëse do të marshonin në qytet dhe për këtë arsye ata kanë protestuar përpara godinës së universitetit të tyre. Për studentët e Gjirokastrës nuk pati hapësirë për marshimin e tyre në përqytet. Policia e cila të dielën shoqëroi dhe më pas i la të lirë 3 studentë për mos pajisje me leje, nuk i lejoi në ditën e dytë të tyre të shtrinin protestën nëpër rrugët e Gjirokastrës. Për këtë arsye, në 3 orët e tubimit të tyre, ata qëndruan përpara godinës së universitetit. Dhe siç e shihni sot studentët në Universitetin e Gjirokastrës janë të pakët në numër, ndryshe nga ditën e djeshme ku ishin mbi 100 studentët të cilët protestuan. Na kërkuan thjesht një dokument për sa i përket presidentës së universitetit, për të na lejuar të kalonim në rrugët e qytetit, por që përsëri nuk u bë gjë dhe përsëri na ndalojnë. Ne duke qenë se është një protestë paqësore, nuk duam të shkaktojmë jo qoftë konflikte apo situata që të papëlqyeshme. Studentët thanë se kanë marrë kërcënime edhe nga pedagogët. Kërcënime ata kanë marrë dhe ditët e mëparshme. Dhe kjo sipas tyre ka qenë dhe arsye që nuk kanë arritur të organizohen në të njëjtën kohë me studentët e tjerë në të gjithë vendin. Se kanë ndërkuar disa mesazhe dijen që na kanë njoftuar që kanë bërë, domethënë kanë ndërhyrë partitë. Dhe po të na kërcënojnë ne s'kemi frikë se të drejtat tona kërkojmë asgjë. Ditën e martë gjirokastritët pritet t'i bashkohen protestës masive në Tiranë dhe ata kanë kërkuar edhe ndihmën e prindërve dhe të qytetarëve të tjerë. Ndërsa ditën e nesërme në Korçë pritet që protestat jetë masive dhe studentëve t'u bashkojnë edhe qytetarë, Këshilli Studentor përmes një deklarate denoncoi ofertat dhe kërcënimet që kanë marrë nga pedagogë dhe segmente politike.
Këshilli Studentor i Universitetit Fanoli ju ka kërkuar qytetarëve të Korçës të mbështesin duke ju bashkuar protestës së tyre. Studentët korçar janë të vendosur për të vijuar protestën deri në përmbushjen e të gjitha kërkesave, ndërsa kanë refuzuar dialogun dhe negociatat me qeverinë. Ne nuk trishemi nga kërkesat tona, solidarizohemi komplet me protestën e Tiranës. Duam të plotësohen 10 pika të cilat janë të shkruara qartësisht. Organizatorët e protestës ju kanë bërë thirrje politikës që të ri larg, pasi tubimet e tyre nuk kanë synime politike. Studentët deklaruan se kanë marrë oferta dhe kërcënime, si nga segmentet politike, ashtu edhe nga disa pedagogë. Dua të theksoj që kjo protestë është protestë e gjithë studentëve, e gjithë qytetarëve, nuk ka as pak prirje partijake, le të themi, dhe ftojmë të gjithë qytetarët, gjithë studentët e ardhshëm, siç janë gjimnazistët, që të na bashkojnë në protestën e ditës së martë. Tërësisht 100% të qartë në atë çfarë ne kërkojmë dhe ne nuk stepemi nga frika e politikës apo mbështetësit e saj. Studentët e Universitetit të Korçës do të nisin protestën të martën, ndërsa pritet që tubimi të jetë masiv. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi ka tha se po ndjek protestën e studentëve dhe theksoi se dialogu me qeverinë është rruga më e mirë për adresimin e shqetësimit të tyre. Po ndjekim me kujdes protestën e studentëve që prej fillimit të saj. Ne e kuptojmë shqetësimin e tyre. Besojmë se dialogu mes qeverisë dhe studentëve për kërkesat e tyre është mënyra më e mirë për adresimin e shqetësimeve. Nëse raste specifike korrupsione janë denoncuar nga studentët, ne presim që ato të hetohen nga drejtësia. Ndërkohë, gjatë një seminari për zhvillimin urbanistik të Tiranës, kryetari i Bashkisë së Tiranës foli për investimet që po bëhen në konviktet e studentëve për përmirësimin e kushteve të jetesës në to. Sipas kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, infrastruktura në qytetin Studenti ka nisur përmirësimin rrënjësor dhe ky proces do të vijojë. Sa jemi duke diskutuar për gjithë çështjet që kanë ngritur studentët dhe teksa kryeministri pritet të japë zgjidhjet, jo vetëm të atyre, por ndoshta edhe çështjeve tjera që duhen shtruar, jam prapë i lumtur që ambasada gjermane është në fakt nga të vetmet që ka qenë një dorë ndihmuese kur vjen puna tek qyteti Studenti, tek konviktet. Janë transformuar 8 parat, po kemi edhe 40-50 tjera. Dhe më vjen mirë që dhe loti i dytë i grantit të KFV-s për të transformuar më shumë konvikte në një kohë më të shpejt dhe për t'i bërë gati për vitin tjetër shkollor është në proces edhe për këtë besoj që meritojnë gjithë mirënjohjen e qeverisë tonë edhe të bashkisë tonë. Them të bashkisë pavarësisht se ata që jetojnë në konvikte nuk janë qytetarë Tiranës, por gjasat janë që 9 nga 10 do bëhen qytetarë Tiranës mbasi të mbarojnë universitetin. Trajtimi i tyre dinjitos në fashën universitare sigurisht i bën nesër qytetar dinjitos të Tiranës. Kryebashkiaku Veliaj tha se Bashkia e Tiranës synon që studentët të trajtohen me respekt dhe dinjitet, ndaj do të investohet për përmirësimin e kushteve të konvikteve. Sipas Instatit, këtë vit akademik familjet shpenzojnë më shumë për arsimin e lartë publik. Instati thekson se tarifat e shërbimeve arsimore po rriten vit pas viti. Librat dhe mjetet shkollore që nga shtatori 2018-s kanë pësuar gjithnjë më shumë rritje, çka ka bërë që ky vit akademik të jetë më i shtrenjtë në të gjitha nivelet e studimit. Sipas shifrave të publikuara nga Instat, çmimet e shërbimeve arsimore u rritën me 0.8% në tetor, që përkon me nisjen e vitit akademik në universitete, ndërsa rritja më e madhe ishte për librat dhe mjetet shkollore me 7.3% në raport me një vit më parë. Instat thekson se për të mbajtur të ardhurat në nivele të pranueshme nga rënja numrit të studentëve në universitete, tarifat e shërbimeve arsimore po rriten vit pas viti. Gati 2/3 e shpenzimeve për arsimin shkojnë për mastrat e nivelit të parë dhe të dytë, në arsimin publik dhe në atë privat. Në vitin 2014-2015, qeveria shqiptare me një vendim të posaçëm rriti tarifat në studimet master me rreth 20% në të gjitha universitetet publike. Kjo rritje preku ndjeshëm shpenzimet për arsim të familjeve për shkak se 90% e studentëve frekuentojnë universitetet publike, por më pas u pasuan nga rritje graduale vit pas viti. Rritja e tarifave të shërbimeve arsimore vit pas viti nxiti së fundmi edhe protestat e mira studentëve nga qytete të ndryshme të Shqipërisë kundër tarifave të universiteteve publike.
Qytetarë të Shkodrës dhe Kavajës u ngritën në protesta për çmimin e naftës dhe rritjen e taksave. Protestuesit bllokuan për disa minuta rrugët hyrëse të qyteteve dhe kërkuan dorëheqjen e kryeministrit Rama. Shkodranët bllokuan rreth orës 16 rrugën në hyrje të qytetit. Protestuan kundër çmimit të naftës, taksave dhe papunësisë. Disa kërkuan edhe dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Që po protestojnë për mërzu e qeverin dhe i bajnë thirrje të gjithë popullit shqiptar në përmedje që të bajnë protest pas protestet dhe që të vjen që qeveria që ne mos të nalim këte edhe të solidarizohen me gjithë popullin si ashtu në anë kanë këti vendit. Sot jemi mbledhur për shumë hallë dhe të lashe që ka ky popull. Jemi mbledhur për taksat e larta, për papunësin. Nuk kemi paga, nuk kemi dignitet, gjithçka do bjerë tek fëmijët tuaj. Ata u shprehën në mbështetje të protestës së studentëve në Tiranë. Ka papunësia dhe i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohen në këtë kaos, që kërkojnë të drejtat tona dhe të përballojmë jetesën minimale që nuk po e kemi deri në këtë moment. Ne i mbështesim studentat për të gjitha kërkesat e tina. Forca e Roma. Për të shmangur ndonjë incident të mundshëm u angazhuan edhe forcat e policisë. Më pas, qytetarët marshuan në drejtim të prefekturës së qarkut Shkodër. Për rritjen e çmimit të naftës dhe të taksave u ngritën në protestë në të njëjtën orë edhe qytetarët e Kavajës. Fillimisht u mlodhën në sheshin kryesor të qytetit, më pas me pankarta në duar ju drejtuan aksit nacional Kavaj-Durrës. Aty bllokuan rrugën për disa minuta. Kemi naftën më të shtrenjtë në rajon dhe në Evropë. I bëj thirrje këtu nga Kavaja, gjithë biznesit shqiptar, gjithë biznesit Kavajës, që të ndalin në protestë, të mbështesin studentët, fëmijët tanë që kanë dalë për të drejtat e tyre dhe për hallet tona. Poshtë qeveria! Poshtë qeveria! Poshtë qeveria! Në protest krahas qytetarëve dolën edhe përfaqësues të biznesit të madh e të vogël. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama vë ndyshim se protestat që po zhvillohen nuk kanë qëllime politike përmes një statusi në Twitter. Kreu i qeverisë shkruan se punonësit e Bashkisë së Lezhës protestojnë si fermer, të Bashkisë së Shkodrës si shofer dhe të Bashkisë së Kavajës si francez. Studentët duhet të dialogojnë, po duhen mbajtur peng me çdo kush që të përdoren si qendër graviteti i revolucionit të Lulit dhe Monikës. Jo politik, e përfundon statusin e tij kryeministri Edi Rama. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u bashkua banorëve të Unazës së Re edhe në ditën e 37 të protestës së tyre. Kreu Demokrat deklaroi se afera korruptive shtrihet në të 3 lotet e projektit të Unazës, për të cilin sipas tij kryeministri Rama ka marrë fillimisht një kapar prej 4 milion eurosh. Po mos ishte për mbështetjen që i dha Partia Demokratike, opozita e bashkuar, sot këto shtëpi do të ishin shembur. Do të ishin shembur për një arsye vetme, jo për një projekt zhvillimi, por për një projekt vjedhje. Dhe nuk mjaftohet me vjedhje, por është një projekt i pastrimit të parave të veprës penale të korrupsionit. Tenderi është bërë në shkelje të gjitha rregullave, është bërë me pjesëmarrjen e një kompanie që nuk ka paraqitur ofertë, dhe të 3 lotet. Një nga kompanitë është një kompani fantazëm me konto bankare sekrete në shtetin e Delaware'it, por me letat falsifikuara që nuk plotësojnë kriteret e tenderimit. Dhe si që e ka bërë qartë media tashmë, instrumenti i manipulimit ka përfshirë të paktën 4 ministri dhe Bashkinë e Tiranës. Edhe njëherë dua të shtroj para qytetarëve pyetjen kush ka fuqinë politike në këtë vend, që brenda një kohe fare të shkurtër, të organizojë një tender tillë mbi një rrugë ekzistuese, të mobilizojë policinë e shtetit dhe policinë bashkiake për t'i përzënë këta banorë, për t'u prishur ndërtesat. Dhe pastaj, kur është hasur në rezistencën e parë, të lëshoj gojen e ndyrë duke i quajtur shpellar, duke i quajtur kadrinj, duke i quajtur milioner, zaptus, dhe duke i kërcënuar me gangsterët natën, me policinë ditën, me burgosje, me joshje, me të gjitha mënyrat. Kush e ka bërë këtë? E ka bërë njeriu i cili e ka ideuar këtë aferë, kok më kok, me këto 3 kompani. Jo kam thënë para një muaj, që kjo aferë është bërë kok më kok me Edi Ramën dhe këto 3 kompani. Dhe Edi Rama ka marrë drejt për drejt përfitimet e kësaj afere. Përflitet një kapar për të paktën 4 milion eurosh si fillim, i cili është dorëzuar përmes Afrim Qendros Edi Ramës.
Gjithsesi kjo është një çështje që duhet ta hetojë deri në fund drejtësia. Po ku është drejtësia? Inspektoriati i mbrojtjes së teritorit pranë Bashkisë së Tiranës ka prishur gjatë ditës së sotme 2 godina 3 kaçe të ndërtuara pa leje në gjurmën e Unazës madhe të Astirit. Sipas një njoftimi të bërë publik nga bashkia, boshatisja e ndërtesave që shërbenin për banim dhe biznese u bë në mënyrë vullnetare nga materialet e vlefshme dhe orendit shtëpiake, ndërsa më pas makineriet e rënda të IMT-s bën shëmbjen e tyre. Siç po e shohim dhe nga pamjet, bëhet fjalë për 2 godina masive më të mëdha që janë prishur deri më sot në lotet 2 dhe 3 në Unazën e madhe, në segmentin nga Pallati me Shigjeta deri tek ura e Lanës. Ndërkohë që paralelisht me prishjen e ndërtimeve pa leje, makineritë e IMT-s dhe ndërmarrjeve të tjera bashkiake kanë bërë dhe largimin e mbetjeve inerte pas procesit të prishjeve të këtyre godinave. Prokuroria e Tiranës regjistron procedimin penal për skandalin me tenderin e lotit të parë të Unazës së madhe dhe po heton edhe për 3 krime të tjera, ndërsa hetimet nxjerrin në dritë të tjerë emra që dyshohet se janë përfshirë në skandalin e falsifikimit të dokumentave të kompanisë Daniel Haberman. Prokuroria e Tiranës ka regjistruar procedimin penal për skandalin e tenderit të lotit të parë të Unazës së madhe të Tiranës. Hetimi është duke u kryer për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, shkeljen e barazisë në tendera dhe falsifikim dokumentash. Veprimi i parë që po kryen prokuroria është sekuestrimi i të gjithë procedurës së tenderimit ndjekur nga autoriteti rrugor dhe Ministria e Energjetikës dhe Infrastrukturës për këtë rast. Për llogari të këtij procedimi, janë dërguar 2 shkresa drejt këtyre 2 institucioneve, ku kërkohet vënia në dispozicion të hetuesve të gjithë materialit që disponohet për projektin 18 milion eurosh. Burime nga grupi hetimor thonë se nuk përjashtohet marrja në pyetje e zyrtarëve të cilët kanë kaluar në përduart procedurat e tenderimit. Do të verifikohen të gjitha veprimet e Këshillit Teknik pranë ARSH-s, i cili ka miratuar projektin, dhe më pas ato të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave që ka pranuar ofertën prej 18 milion euro të kompanisë DH Albania. Prokuroria do të sekuestrojë edhe materialet që kjo kompani ka dorëzuar në qendrën kombëtare të biznesit. Në të dhënat që DH Albania ka dorëzuar bilance për vitin 2015, 2016 dhe 2017, thuhet se ka qarkulluar $100 milion, por dyshohet se edhe këto bilance janë të falsifikuara, pasi kompania rezulton regjistruar vetëm në qershor të vitit 2018, pak para se të fitonte tenderin. E falsifikuar rezulton edhe data e regjistrimit, si dhe një certifikat e sekretarit të shtetit në Delaware të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sipas të cilës kjo kompani nuk ka detyrime fiskale. Hetim për këtë rast ka nisur edhe prokuroria amerikane, ku në Shtetet e Bashkuara ky fakt përbën një krim federal. Dyshimet për falsifikimin e firmës së sekretarit të shtetit të Delaware pritet të përfshijë edhe një kompani tjetër veç Danwell. Bilancet e falsifikuara të viteve 2015, 2016, 2017 janë firmosur nga Chris Danwell në cilësinë e shefit të zyrës së financës të kompanisë Daniel Haberman. Janë certifikuar nga një tjetër firmë auditimi me emrin William Vogel & Company dhe janë vulosur nga noteri publik i njësisë Newcastle të shtetit Delaware Clay Robertson. Të gjitha këto emra tashmë duhet të verifikohen nëse kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe kanë qenë pjesë e planit të mashtrimit, apo pronari i njohur i kompanisë offshore Daniel Haberman ka falsifikuar edhe firmat e tyre. Vetë noterja Gjevahir Ebrahaj ka firmosur dhe vulosur si origjinale dokumentacionin e paraqitur nga 26 vjeçari Avdiol Dobi, përfaqësues ligjor i DH Albania, të përkthyer nga Shenda Kruja, për të cilën burime nga prokuroria thonë se nuk ka pasur të drejtë të kryejë përkthimin, pasi nuk është në listën e përkthyesve ligjor të Ministrisë së Drejtësisë. Në këtë rast, ligjërisht as noterja nuk duhet ta kishte pranuar përkthimin, dhe për këtë arsye prokurorët dyshojnë se edhe pas përkthimit fshihen manipulime. Që të fitosh një tender me ligjin e prokurimit publik në Shqipëri, duhet që kompania të ketë minimalisht eksperiencë prej 3 vitesh në treg, dhe po ashtu duhet të vërtetojë se situata financiare e saj nuk është në faliment. Një ndryshim i propozuar nga Ministri i Brendshëm Sander Lesha në ligjin për Policinë e Shtetit parashikon ndërprerjen e punës për çdo efektiv policie që nuk pajiset me certifikatën e sigurisë. Ky dokument lëshohet nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të klasifikuar, por shumë oficer policie janë të shqetësuar se ligji lë hapësirë për penalizime mbi baza subjektive.
Një nga ndryshimet e propozuara nga ministri i brendshëm Sandor Leshaj në ligjin për policinë e shtetit ka të bëjë me një pikë të shtuar në nenin 46 me ndërprerjen e marrëdhënieve të punës për punojësin e policisë. Këto janë pikat të nenin 46 të ligjit aktual për policinë e shtetit që parashikojnë në rastet kur një efektiv i policisë së shtetit i ndërpritet marrëdhënia e punës. Sipas propozimit të ri nga ministri Leshaj, shtohet gërma F, që parashikon se një punonjës i policisë mund të përjashtohet nga radhët e saj nëse nuk është i pajisur me certifikatën e sigurisë. Ky dokument lëshohet nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar ose DSIK. Sipas ligjit aktual, askush nga efektivët nuk largohet nga radhët e policisë nëse nuk merr certifikatën e sigurisë. Kjo kategori e oficerëve të policisë thjesht nuk mund të njihet me informacionet sekrete ose mund të transferohen në detyra të tjera me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Shumë efektiv të policisë jashtë kamrave shprehen të pakënaqur nga propozimi i ministrit të brendshëm për ndryshimet në nenin 46 të ligjit për policinë e shtetit. Kjo sipas tyre mund të përdoret me dashakeqësi për largime policesh nga puna nga SHQB apo shish, që janë instrumentat që furnizojnë DSIK-n me informacione për dhënien e certifikatës së sigurisë. Sindikata e policisë sjell si shembull vettingun në drejtësi. Në këtë rast, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar ka përpiluar shumë raporte për gjyqtar dhe prokuror që i cilëson si të papërshtatshëm për sistemin pasi kanë kontakte me persona të inkriminuar. Për këtë gjë, ka hetuar dhe Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, i cili ka dhënë fjalën e fundit lidhur me gjyqtar apo prokuror që vetohen. Në rastin e policisë, vendimi i DSIK-s për dhënien ose jo të certifikatës së sigurisë për një efektiv të policisë përballet drejt për drejt tek drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Është pikërisht ky autoritet që mbi bazën e ligjit për policinë vendos ndërprerjen e punës për çdo oficer të policisë që nuk fiton certifikatën e sigurisë. Vetë subjekti i dëmtuar në këtë rast ka mundësi të vetme për të ankimuar këtë vendim përmes padisë në gjykatën administrative, por edhe këtu nuk është e qartë se kush e ka barrën e provës për arsyet e gjetura nga DSIK si motiv për dhënien e certifikatës së sigurisë. Kryediplomati i Bashkimit Evropian Tiranë Luigi Soreka kërkoi një proces të ndershëm dhe transparent të zgjedhjes së anëtarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ndërsa ministra e Drejtësisë Dhjetor inkurajoi gjyqtarët dhe prokurorët të marrin pjesë në zgjedhjen e kolegëve të tyre në këto institucione. Pas një takimi në kuadër të ditës ndërkombëtare kundër korrupsionit, kryediplomati i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, vuri theksin tek ngritja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor. Është shumë e rëndësishme që gjyqësori të jetë tërësisht funksional. Është e rëndësishme që lufta kundër korrupsionit të nisë nga sistemi gjyqësor. Presim hapa shumë të rëndësishëm këtë javë për ngritjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë që do të ndodhë nesër dhe pasnesër. Ne presim që të jetë një proces i ndershëm dhe transparent. Nga ana e saj, ministre e Drejtësisë Dhjetor, njëkohësisht koordinatore kombëtare antikorrupsion, ftoi prokurorët dhe gjyqtarët të marrin pjesë në mbledhjet e përgjithshme ku do të votohen për anëtarët e KLP-s dhe KLG. Më herët, ministra listoi disa nga rezultatet në parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit gjatë vitit 2018. Në total, gjithashtu janë dhënë 445 masa disiplinore për drejtues dhe punonjës të administratës publike, të cilët janë gjetur në shkelje ligjore dhe afera korruptive për punën e tyre. Ndërsa 36 punonjës janë kallëzuar penalisht plan organeve të prokurorisë, pasi kanë qenë të dyshuar për veprat penale të korrupsionit apo të shpërdorimit të detyrës. Situata aspekt normale shfaqet në rrugët e qytetit të Durrësit, në shumë prej tyre edhe pse sapo kanë përfunduar investimet, dëmtimet janë të mëdha. Pa ju gëzuar mirë investimeve në infrastrukturë, këmbësorë e shoferë përballen me dëmtimin e tyre. Një fenomen një i pazakont, por që shfaqet vrullshëm në qytetin bregdetar të Durrësit. Rrugë të sapo përfunduara që i nënshtrohen ndërhyrjeve të ndryshme. Ndër më të dëmtuarit është ky segment, pjesë e onazës së qytetit, kanalet e hapura dhe asfalti i shkataruar. Drejtuesit thonë se kjo është e patolerueshme, në rrugë të tilla nuk mund të lëvizet. Gërmo, a bim puseta në, a thujmë shafën në, s'du me atit në botë. A të botë, se paguajnë lekët të edhe u kryj puna. Po a i si e këmerë për sipër me prish do të rrullë. Se dhe kështu duke jedhu pak qakull kjo së gjë.
Hidh çaku këtu dhe shkojnë gurët në shtëpi tjetrit. Kjo është zgjidhje, po që duhet bëhet, duhet bëhet. Kjo gjendje është pothuajse në të gjithë qytetin e Durrësit, ndërhyrje për riparim apo përpunime të reja po bëhet në tërë territorin. Janë me 10 rrugë në qytetin e Durrësit të cilët janë dëmtuar si pasojë e ndërhyrjeve nga kompani të ndryshme private dhe shtetërore, por me përfundimin e investimeve, askush prej tyre nuk e ka kthyer gjendjen e rrugës në atë të mëparshme, duke u mjaftuar vetëm me hedhjen e çakullit. Punimet në shtrirjen e linjave të ndryshme kanë përfunduar prej kohësh. Si dëshmi e tyre ka mbetur ky çakull i hedhur për të zhbërë sadopak dëmtimin e asfaltit, por pa i dhënë një zgjidhje. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit synon që përmes një praktike të reorganizimi, menaxhimi pyjeve të bëhet në funksion mjedisit, turizmit, ekonomisë dhe punësimit. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, prezantoi dokumentin strategjik për menaxhimin e pyjeve, si dhe efektet që solli moratoriumi për mbrojtjen e pyjeve nga prerja. Pjesa e pyjeve, pjesa e mbarvajtjes të gjithë sistemet pyjeve në vendin tonë, kishte shumë problematika. Kishte problematika që kanë të bëjnë me mënyrën si funksionon, kanë të bëjnë se me përgjegjësitë drejt për drejta dhe kush është përgjegjës për temat dhe për pyjet, dhe çfarë do të bëjmë në të ardhmen për të orientuar drejt një plan masash i cili në filozofinë e Ministrisë të Turizmit dhe Mjedisit është pjesë e punës çdo sektori. Sipas ministrit Klosi, ka nevojë për më shumë politika për mirë menaxhimin e mbrojtjes së mjedisit dhe pyjeve. Që të mbrohen pyjet dhe të përmirësohet mjedisi, ministri Klosi rekomandoi 3 pika të rëndësishme. E para, për operacionin krijo oksigjenin tonë. Dhe kërkojmë çdo qytetar të ndershëm dhe patriot të vend të bëjë detyrën e tij, mbjelli 5 pemë, kudo ku ka mundësi. E dyta shumë e rëndësishme, zbatimi i fortë i politikave detyruese për gjithë ato kompani që kanë detyrim në bazë të kontratave që kanë me administratën shtetërore, për çdo pemë të prerë apo për çdo sipërfaqe të shfrytzuar të pyllëzojnë 3 fishën e sipërfaqes tyre. Dhe tretë operacion që ne propozojmë nga sot është lidhja e shkollave me zonat e mbrojtura. Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka përcaktuar nga veriu në të 61 bashkitë e qytetit tonë. Zona ku shkollat do të kenë hapësirat e tyre për të mbjellë pemë, për të krijuar pyjet e tyre dhe sipërfaqet e tyre gjelsa, që do të lidhin fëmijët që nga klasa e parë e deri në përfundim të edukimit në shkollat 8 vjeçare dhe të mesme, me pyllën, me natyrën. Sipas Klosit, zgjerimi i sipërfaqeve pyjore do të kontribuojë në mjedis dhe në ekonomi. Ai tha se prej 3 dekadash pyjet konsiderohen mall pa zot nga mungesa e bashkëpunimit të institucioneve. Kemi një situatë e cila mbas trazirave të 3 dekadave e ka çuar pyllën në një mall pothuajse pa zot. Pushteti lokal është përgjegjës, ministria bën politikat, kontrollin e bën inspektorati i mjedisit, kontrollin duhet ta bëjnë zonat e mbrojtura në zonat caktuara. Nuk kemi një dakordsi se kush është pronari drejt për drejt dhe kush është mbrojtësi dhe pasuruesi kësaj pasurie.